Está të mbëdhjet e torë të këti vite, 21.1 a shkua në balotaj. Si dot, u caktua 14 nëntore, ku ju dha mundësia e dytë shtetarve për të votuar kryetarin e komunës. Kush do të jetë kryetari i komunës, si ka shkuar procesi i zgjedhjeve, vazhdojmë dhe i pyetim shtetarët. A keni dalur që të votoni? Po, kemi dalur që të votojmë. Si ka shkuar procesi i zgjedhjeve? Shumë mirë, në rregull ka, njerëz votojshin qetë. Procesi u ku në rregull, e kena dhënë votën, shpresoj që do të fitoj me i miri. Çfarë pritshmëri e keni për këtyre zgjedhjeve? Kemi shumë pritshmëri të mëdha, inshallah pe kthillim si popull më pari. Besoj që kena më kthill, edhe një 20-30 vjet ose 50-60 vjet kushtimisht. Po presa për më mirë. Edhe të shqyrëm të shqyrëm të shqyrëm për vitin ju, s'po presëm për ma mirë. Vetë sa votova. Vetë sa votova? Po edhe shumë letë, shumë mirë, edhe zgjidhja ke e mirë, na e qoj, na dhëroj zotin një dhëratë mirë, na erdhë pej s'lartë e patëm letë me zgjidhë kësi heri. Qëfar prit shmëri e keni për këtyre zgjidhjeve? Këtyre zgjidhje, ma mërmenja, kënë njëri ka vizion, edhe qartë e zi për na jep me kuptuve që për herë pare këmë pas një mundësi të gjilë për fatë. Besoj që nëse fiton, mirë kemi. A keni votuar sot? Po. Çfarë pritshmëri e keni për këtyre zgjedhjeve? Po sigurisht ndryshime. Si ka shkuar procesi i zgjedhjeve? Mendoj se ish nivelin më të lartë të mundshëm për neve. Çfarë lloj pritshmërie keni për këtyre zgjedhjeve? Shëndetësinë, pepras, me qenë mami. Po, s'po di shumë të thonë, ma si veç, s'po di aguzoj me kalzu, qëfar pritshmëri i kam, të e marë për asysh për kanë kom votu. A, nuk guzane. E, po përse ta, jo, normal që prej se ma mirë, po tash, tash omi kush po zgjedhët, isha Allah zgjedhët qaj që kena në shefna, atëherë pritshmërit janë në bazë të asaj që ka na menojnë për ata njerëz. Besojmë që po. O besoj se do të përmirësohet gjendja në Prishtinë. Mangësi ka plot, por pushteti i ri, besoj do t'i ketë parasysh.